kapiteni i Kosovës Amir Rahmani dhe kapiteni. Rivaliteti ishte në plan të dytë për disa futbolistë të Zvicrës, kur takuan në fushë ata të Kosovës. Tre prej tyre që u paraqitën të martën me fanelat helvetike janë bashkombës të Dardanëve. Federata e Zvicrës ka në plan të vazhdojnë ndjekjen e talentëve të tjerë kosovarë që jetojnë në këtë shtet. Çdo lojtar që tregon talent dhe kapacitet do të jetë i mirëpritur në nivelet më të larta. Kjo ishte mundësia unike për dy palët për emigrantët kosovarë që të kenë sukses në futboll dhe në të njëjtën kohë për përfaqësuesin e Zvicrës që të bëjë ekipin e fortë. Zvicrën e zgjodhi edhe Andi Zeqiri, ani se fillimisht i tha po Kosovës. Kjo nuk u prit mirë nga i pari i futbollit kosovar. Kam i thatri sepse nuk ka askush nevojë të thotë po deri në momentin e fundit dhe pastaj të thotë jo. Unë i duaj gjërat të jenë burrore. Secila fanell duhet të djersitin të rinë nga Kosova që luajnë në Zvicër. Një këshill ka kosovari i parë që luajti për helvetikët. Kombëtarja e Kosovës ka një ngritje dhe ka një qëlsi në mbrëmjet vetët edhe uroj që ata djelmosha që po vinë të vendosin për Kosovën. Deri tash 12 futbollistë shqiptar kanë luajtur për Zvicrën.